Punched the light, cracked the door. Nesër Stine, Stine është nesër. Unë jam Stine, Stine. Mua njerëzit njohin për artist, këngëtar, producent. Pjesa më e madhe më njohin edhe si çun Allegro. I've been wishing for someone that I can. Arritja më e madhe ime në gjithë karrierën muzikore është pjesëmarrja në Top Fest. Just a little clearer. So sick of the Vendos aty në Big Brother sepse s'kisha çfarë me bëj jashtë. Kështu që thash po futemi në burg me paramendim. Won't shed a tear. Sfida me veten është më e madhe se sa sfida me tjerët. Puna e qenit lider, paqërujtës, pasagjer, nuk thjesht edhe kuzhinier. Fitohet me veten. Hola, tú sabes que te quiero enamorar. Jeta e rrugës ka bërë të mësoj shumë gjëra. Ka qenë në universitet i trefish për mua. Një nga kapitujt më të vështirë të jetës time ka qenë largimi nga Shqipëria në kohën e trazirave. Do më marri malli për vajzën shumë edhe për bashkëshorten. Po çfarë porosi më kanë lënë? Thjesht sillu mirë. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Që momenti që e mendojnë gjithë që ta fitojmë, vetëm unë s'do ta mendoj ta fitoj. Sepse ashtu e mendojnë gjithë. 3 sekondat e para duhet më prezantu me e kuptu pozicionin e dikujt. Si mendon? Më do më shumë mendon, e kam e kamerën.